Ti vetë e konsideron të bezdisshme dhe nuk e mendon, të paktën edhe nga reagimi, nuk e mendon fare që kjo gjë mund të ekzistonte. Nuk mendoj që është drejt ndaj personit të parë që ke pasur, me cilën ti ke qenë dikur i lumtur, që në fund ta tradhtosh edhe të shkosh me dikë tjetër dhe ajo do ndihet keq për këtë fakt, domethënë. Më mirë bëj atë qartë, gjërat diskutohen, fliten. Me ty më ka mbaruar lumturia, jam i lumtur me dikë tjetër, ndërkohë që edhe personi i parë mund të gjejë lumturinë me dikë tjetër. Jeta ndryshon, kështu që... Se që deri në 3 vjet ose 7 vjet një marrëdhënie është e shëndetshme dhe le të themi ndoshta pasioni mund të zhduket më vonë. Si supozohet që ta mbash atë një marrëdhënie të shëndetshme, meqense je komplet kundër tradhtë, sigurisht? Jeta ka ndryshime të shumta. Njerëzit mund të përshtaten, mund të tolerojnë. Neve kemi prindrit tanë si shembull. Pse nuk kanë ata tradhti? Pse vazhdojnë martesat atyre për 30-40 vjet? Sepse tolerojnë, gjenë mënyra tjera, forma tjera të shoqërimit me njëri tjetrin edhe kanë shoqërinë e njëri tjetrit. Nuk kërkojnë më mbas 50 viteve martesë diçka të re ose diçka emocionuese. Është shoqëria që i mban me njëri tjetrin dhe respekti.